Mirë mbrëma të ndëruar shikues, është ky edicioni qëndror i lajmeve në studion e televizionit Prizrenit. Nga sot, qytetarët mund të regjistrohen edhe në dy objekte të komunës së Prizrenit. Përmbyllet projekti i digitalizimit, ku përfituan më së shumti gra ndërmarrëse nga Prizreni. Kryetari i Suarekës, Bali Muharemaj, diskuton për sigurinë në komunikacion me nxënësit e shkollës Shkëndija. Kompleksi afaristo banesor Eurocenter, i cili ndodhet në zemër të Prizrenit, shumë afër Shadërvanit, vjen me një ofertë të veçantë, duke ju ofruar mbi 17.000 metra katror, hapësirë me qera, me mundësi blerje. Hapësirë deri 5.700 metra katror, e përshtatshme për supermarket, apo veprimtari tjera biznesi. Restauranti familjar me salën ekskluzive të dasmave, me mbi 350 ulëse, mbi 20 lokale të disponueshme për bizneset të ndryshme, çmime të përballueshme dhe zgjidhje të shumta për të gjitha nevojat tuaja. Parkingu i garantuar për të gjithë klientët. Eurocenter, ku biznesi takon mënyrën e re të suksesit. Nga dita e sotme, qytetarët Prizrenas procesit të regjistrimit të popullsis mund të nështrohën edhe në objektin e shtëpisë barë dhe ati të administratës komunale. Ka bërë të ditur kështu koordinatori i Komisionit Komunal për Regjistrim, Haxhi Seferçaj. Tashmë regjistrimi popullsis do të bëhet edhe në zyrat e Komisionit Komunal të Regjistrimit në shtëpinë barë dhe në administratën komunale. Këtë e ka bërë të ditur koordinatori i Komisionit Komunal për Regjistrimin e Popullsis në Prizren, Haxhi Seferçaj, i cili njofton se të gjithë qytetarët kanë mundësi në ardhjes për t'ju nështruar këti procesit të rëndësishëm në këto dy objekte komunale. Mbasi që jemi në fund të procesit të regjistrimit të popullsis dhe i njeti do të përfundon me 17 maj, ne jemi detyruar për shkak të ashtu të themi të numrit të njerëzve të cilat nuk kanë mundur që të regjistrohen deri më tani për një natyrë ose një arsye apo tjetër. Në këtë rast ka raste ku regjistruesit kanë shkuar në shtëpi dhe nuk i kanë gjetur familjarët aty, ose kanë shkuar disa herë nuk kanë mundur t'i kontaktojnë, ose nuk kanë shkuar regjistruesit në një lagje të caktuar. E kemi pa të udhës që t'i hapim edhe dy njësi të reja, që të kemi regjistrues mobil, njëra është në shtëpinë e bardhë, këtu në Komisionin Komunal të Regjistrimit, e cila përbëhet nga 6 regjistrues dhe 4 mbikëqyrës, dhe tjetra gjithashtu është gjindet në administratën e komunës së Prizrenit, edhe aty i kemi 6 regjistrues dhe 4 mbikëqyrës. Është më rëndësishme të cekim që të gjithë regjistruesit janë të komuniteteve, do më thonë që i bie përveç shqiptarve, kemi edhe të komuniteteve tjera, regjistruese dhe mbikëqyrës të cilët kujdesen që të gjithë qytetarët, pavarësisht cilës etnie takojnë, të kenë mundësi dhe qasjen në regjistrim. Përmbyllja e këtij procesi do të bëhet me datën 17 maj, ku secili qytetar duhet të nënshtrohet këtij procesi obligativ. Ai shtoi se procesi po shkon mirë dhe pritjet janë që regjistrimi të përfundojë gjatë kësaj jave në të gjitha komunat e Kosovës. Ne po mundohemi që deri më 17 maj ta finalizojmë regjistrimin e popullsisë. Jemi në një mobilizim të përgjithshëm të gjithë regjistruesve në terren që kemi, dhe po mundohemi që asnjë qytetar të mos mbetet i paregjistruar. Sigurisht që në fillim të këtij procesi ne kemi pasur disa hezitime të disa familjarëve dhe individëve, të cilët nuk kanë dashur për një arsye apo tjetër të regjistrohen, mirë po tani kanë reflektuar dhe shumica e qytetarëve dojnë të regjistrohen. Krejt përfund ai bëri thirrje të gjithë atyre që deri më tani nuk janë nënshtruar këtij procesi të përmbushin obligimin e tyre ligjor. Po shfrytëzojnë nga rasti që të inkurajoj të gjithë qytetarët që deri më tani nuk janë regjistruar. Ata që ju kanë rishkuar regjistruesit në përshtëpi dhe ju kanë lënë letër njoftimin që të regjistrohen, të kontaktojnë regjistruesit. Nëse nuk kanë regjistrues, ju lutem që të shfrytëzojnë mundësinë që të vinë në zyret tona, këtu në KKR, në shtëpinë e bardhë, por një ashtu edhe në zyren tonë, në administratë, ku janë të mobiluar një ekip e tërë e cila kujdeset për regjistrimin e të gjithë qytetarëve të Prizrenit. Ndryshe që nga data 5 prill, kur ka filluar ky proces deri më tani në Prizren janë regjistruar rreth 100.000 qytetarë.
Dje pas dite në parkun e trajnimeve dhe inovacionit në Prizren, nga shoqata ESNAF është organizuar ngjarja përmbyllëse e projektit të digitalizimit, i cili kishte për qëllim transformimin digital për bizneset mikrove të vogla në Prizren, nga i cili kanë përfituar shumica gra dërmarse. Jemi të buar këtu për mbyllje. Para të pranishmëve të institucionove të shumta përfituesve të projektit dhe të tjerëve në këtë ngjarje, kryetari i shoqatës ESNA Varis Xhelani tha se ndjehemi të lumtur që në 30 vjetorin e themelimit të shoqatës son, po përmbyllim suksesshëm një nga projektet më të rëndësishme që kemi realizuar ndonjëherë. Jemi të buar këtu për përmbylljen e projektit ton 18 mujor, i cili projekt është i rëndësishëm së veçantë për shoqatën tonë. Rëndësia konsiston në faktin se me këtë projekt kemi ofruar mbështetje për digitalizimin e kompanive e 10 kompanive në vlerë nga 5.000 euro. Një projekt i përmasave të këtila ka zënë vendin e ti ndër projektet më të rëndësishme që ne kemi realizuar si shoqat gjatë themelimit. Fakti që kjo përkon me përvjetorin jubilar të 30 të themelimit e bën këtë projekt edhe më madhështor. E pranishme në këtë ngjarje ishte edhe zëvendës kryeministria qeverisë së Kosovës Emiliare Xhepi, e cila vlerësoi tetë interesant të projekt për fuqizimin e ndërmarrësve të rinj Prizrenës. Inovacionum centru Mbështetës çdo iniciative cila i dedikohet për krajes së të rinjëve që të jenë koherent me zhvillimet në botë, për të qenë brënd i mirë dhe në trend njëkohësisht me gjithë fëmijët tanë për të përcjellë zhvillimet e biznesit normal. Zëvendës Ministri Ekonomisë, Mentor Arifa dhe Shefi Zyrës për Bashkëpunim të Bashkimit Evropian në vendin ton, Alessandro Bianchiardi, tha se mbështetja kësaj lloj projekteve mundson avancim të proceseve të digitalizimit të bizneseve kosovare. Si Ministri e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë jena në proces të shumë përkrajeve që i ofrojmë bizneseve, start-upeve, duke përfshi ndërmarrjeve mikro, të vogla dhe të mesme, kështon disa nga këto projekte ose procese që jenë në vazhdimësi. Jam shumë i nderuar me organizimin e kësaj ngjarje nga shoqata ESNAF, që i dedikohet për krajes së fuqizimit të bizneseve të reja. Sektori privat, në këtë rast mikrobizneseve, ju mundësohet për kraje për zhvillim ekonomik dhe krijimin e vendeve të reja të punës tek çdo shtet. Dhe një gjë e tillë përkon edhe me vendin tuaj. Të bërit biznes në këtë kohë është ndryshe nga ajo e kohëve të mëparshme. Teknologjia e re dhe mundësitë digjitale kanë ndryshuar mënyrën e të bërit biznes, duke sjellë interaktivitet mes klientëve dhe inovatorëve. Për detajet e projektit, nga i cili në mesin e 10 të përzgjedhurëve kanë përfituar 9 gra ndërmarrëse, ka folur Esen Kajmakçin nga Departamenti i Gruas së shoqatës ESNAF. Ky projekt synoi të siguroj transformimin digital të ndërmarrjeve mikro dhe të vogla që operojnë në Prizren dhe rrethin për të ndihmuar atyre të përshtaten me botën e sotme të biznesit. Disa nga këto kompani fituese arritën të hyjnë në tregjet e reja online brenda vendit, disa të tjerë fituan mundësi për të dalë në tregjet ndërkombëtare, disa kompani u fokusuan në brendim, disa të tjerë në hapjen e dyqaneve elektronike. Megjithatë, të gjitha ato tani janë të vetëdijshme për nevojat e metodave moderne të biznesit në vend të metodave tradicionale dhe tani më e kanë kuptuar edhe rëndësinë e digitalizimit. Në fund janë shpërndar certifikata për përfituesit e këtij projekti. Ndryshe, gjatë një periudhe 18 mujore, ky projekt ka arritur të digitalizojë bizneset duke kaluar nga metodat manuale në përdorimin e avancuar të veglave digitale, gjë që ndikon në rritjen e efikasitetit dhe në përmirësimin e konkurrueshmërisë së tyre në tregjet vendore dhe ato ndërkombëtare. Ky projekt në shumë 50.000 euro është financuar nga Bashkimi Evropian dhe Ministria Federale Gjermane për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik. Ndërkaj që të mërkurën është organizuar një takimi rëndësishëm me së nëzënzve të shkollës Shkëndia dhe kryetarit të komunës e Suarekës, Bali Muaremaj, për më shumë sigurin në trafik në këtë komunë. Kryetari Suharekës Bali Muharemaj ka takuar nëzënës të shkollës Shkëndia, me të cilët ka biseduar për punimet të ndryshme infrastrukturore që përrealizohen në këtë komunë, me theks të veçant ato që kanë të bëjnë me sigurin në komunikacion.
Këtë vizit të kësaj shkolle e ka vlerësuar interesante, ndërkaq ka kërkuar që edhe policia të mbajë ligjërata për sigurinë në trafik në institucionet arsimore. Kjo është një organizim që ka bërë shkolla, kjo është shkolla Shkëndija këtu që jemi prezente, kam lidhje disa nxënësa më shumë kanë pas të bëjnë me çështjen e komunikacionit, që më të vërtet është më rëndësi për me ditë fëmijët, pa të ftuar edhe policinë, jo unë, po ka ftuar drejtoria e shkollës, është kanë mirë, më ardhëm një ligjëru, se kemë nevojë për to, po çdo herë takimet i bëjmë me nxënësa dhe mundohem me him, të përtu të këta me ditë parafërsisht ku jemi dhe çka jemi. Unë mundur asë dhera më liru me këta më konë i barbarët pjesë e këtyne që më së më nguru ose më së më frigurë, unë më konë shumë i barbarët, dhe kështu që asë dhera në përshkolla pjesë marrë informata ku jemi o që shemi me këta. Organizatorja e këti takimi, Driana Elshani Selimi, asistente fëmijëve me nevojat të veçanta në këtë shkollë, u shprej kënaqur me interesimin e nxënësve për një temë mjaft të rëndësishme, siç është siguria në trafik. Sot në mesin tonë patëm kryetarin e komunës zoti Balimua Rema, i cili na foli më shumë rreth zhvillimeve të fundit në komunikacion dhe pyetjet përgjithshme nga nxënësit cilët i drejtuan kryetarit. Nxënësja Bieshka Morina bashkë me moshatarët e saj mblodhi disa informacione të rëndësishme nga kryetari Muharremaj rreth çështjes së komunikacionit dhe sigurisë në trafik. Gjatë këtij takimi me zotërin kryetar, ne mësuam më shumë informacione sa i përket komunikacionit në Suarek dhe na ndihmoi me ditë më shumë për punën në qytetin tonë. Ne bëjmë 4 plus X barabar. Gjatë kësaj vizite, kryetari Bali Muharremaj sfidoi nxënësit me detyra me një sens humori, duke krijuar edhe një atmosferë të këndshme në këtë shkollë, e cila veçohet për nivelin e edukimit dhe arsimimit të gjeneratave të reja. Të martën pas dite, në ambientët e librarisë Altera në Prizren, është përruar libri në rënjët hasjane të shkrimit Shqip, kushtuar poetit dhe studiuesit Besim Muhadri. Në 60 vjetorin e tij të lindjes, me autor, shkrimtarin dhe krijuesin Mëhill Velaj. Pjesë këti aktiviteti kulturor organizuan nga Shoqata për Kultur dhe Art Fidani, ishin krijues letrar, poet, studiues dashamir të librit dhe miq të studiuesit Besim Muhadri dhe autorit Mëhill Velaj nga vende të ndryshme të Kosovës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një kumtes për librin në rënje tasjane të shkrimit Shqip e ledzoj krijuesi letrar në Gjatë Qoqaj, i cili thas autori Velaj studiuesin Muhadri ka përshkruar si një krijues të lidhur në kusht me vetlindjen e ti. Dhe argumenton në këtë botim edhe me prurje serioze të mjeshtërisë së punës së tij, artit dhe të gjitha veprimtarive letrare. Velaj, autori flet për prirjen e doktor Besim Muhadrit si mjeshtër i publicistikës dokumentare, ku gjithashtu i përmend disa nga veprat më të arrira të Besimit, ndër të cilat veçon monografin për advetarin Zenel Sadikun dhe Zera Demaj, heroi i Kosovës, për Gaspar Karaçin, për Abdyl Gjocin, për Mehmet Cenën, për nacionalistin Recep Krasniqi e disa vepra tjera që i përmend autori në këtë vështrim. Ndërsa në pjesën e 7, autori Velaj, në analizën e thuk të ti për veprimtarin letrarë të doktor Besim Muhadrit, e vlerëson dhe e krahason me Bogdanin dhe citoj. Jo rastësisht e citova këtë paragraf të një shkrimit Besim Muhadri për Pjetër Bogdanin. Qëllimi dhe arsyeja janë si njëri ashtu edhe tjetri, ndonëse në një diferencë kohore tre shekullore, janë të lidhur fort me vendindjen e tyre, hasin prej të cilës krahin marrin frymzim. Ndërkaq, kumtesën e krijuesit Petri Duraj e ka lexuar Adelina Beçaj, duke thënë se ky libër po u vije në duar të lexuesve shqiptar në një kohë të rëndësishme të mbrojtjes së vlerave kombëtare. Libri për Besim Muhadrin i shkruar me dije, qartësi dhe fizikri nga studiosi Velaj është një akt kulturor e moral i admirueshëm, në cilin lexuesi duhet të gjejë përshkruar qartë tërkun e studiosit, profesorët dhe njeriu të letrave. Në ngjitjen e tij në lartësitë e vështira të shkencës, mundin, hulumtimet, përfytjen, fillimin në atë univers është sa pasionant, aq edhe i tmerrshëm në ndëlikimet e tij universin letrar. Berat Batiun nga shtëpia botuese Fidani tha se përurimi i këtij libri e pasuron historikun e aktiviteteve letrare në Prizren. Rënë të parë në emër të librarisë Altera,
dhe pastaj në emër të Shoqatës për Kulturë dhe Art Fidoni, që ishte pjesë e këtij aktiviteti kulturor, e smadhuat këtë aktivitet, e vët që të hinë në historinë aktiviteteve të mbahen në Prizren. E personazhi i këtij libri, Besim Muhadri, tregon a ishte në siklet apo jo, kur dikush shkruan për atë. Më të vërtetë qenë ka sekretshme, ne kemi përmëvu libra, kam përmëvu libra si autor, po libra për një autor që ka shku për mu është të rapor, dhe më thonë kjo ka qenë në befasi, hildin herë në pëllim, nuk më ka të regu që është ka bënë këtë punë, në kur ka funi ka të regu, vela jo është një mësus, një pedagog që ka shërbi me vitet e tëra në rrethin e vetë, është shok studimesh me Berat Bateun që sot dhe e ka organizu këtë përmëvim, Shoqata Fidoni, ka qenë shok studimesh pikesh Prizren, unë e kam zgjedh Prizrenin së mhili në gjakua në këti, ta shion Prizren, ta sepse e kemi një librari shumë të modhe edhe kjo është fasion, për fatë të mirë, është doja im, që është libraria ma muan të shqiptore. Kështë i hildin të dhe kemi shti në mes një hasion të këtu, edhe besë që të tashpodhen që të andere i të alëshojmë. Ndërka që autori i librit, Mohil Vejlaj, falenderoj të gjithë të pranishmit dhe bashkëpunëtorët e ngushtë, ndërsa me pak fjalë tha se personazhi i librit të ti është personalitet i veçantë në mesin e të gjallëve. Besimi, si që tha, e kam njohë, ka shumë kohë, dhe du me citu një kongë popullore që thëtë, këna ma kongën, sa të jem gjallë, se kur vdes, mos kosha falë. Një trukitje për gjallin, mes gjallëve. Në përurimin e librit në rënje tasjane të shkrimit Shqip, kushtuar poetit dhe studiuesit Besim Muhadri, nga krijuesi Mohil Vejlaj, kontribut për mes bashkëbisedimit kanë dhënë edhe pjesëmarës të tjerë. Vazhdim të këti edicioni ju përcjell informacionet të tjera të ditës së sotme. Presidentja e vendit Vjosa Osmani në prag të takimit të Komitetit të Ministrave të Këshillit të Europës ka folur me presidentin gjerman Frank Walter Steinmeier lidhur me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës. Presidentja Osmani në një postim në platformën X thot se në biseden me homologun gjerman ka theksuar rëndësinë për përfundimin me sukses të këtij procesi. Dje fola me prezidentin gjerman Frank Walter Steinmeier për të diskutuar antarësimin e Kosovës në Këshillin të Europës, theksova rëndësinë për përfundimin me sukses të këtij procesi për të siguruar që të gjithë qytetarët tanë të përfitojnë sa më shpejt nga instrumentet e Këshillit. Antarësimi ynë nuk do të ishte vetëm një fitore për të drejtat e njerëzit në Kosovë, por edhe një fitore për kontinentin tonë dhe vlerat mbi të cilat ai qëndron fuqishëm, ka shkruar prezidentja Osmani. Kryeministri i vendit Albin Kurti është deklaruar rreth mundësisë që vendi të shkojë në zgjedhje së shpejti. Ai në një deklaratë të shkurtër para mediave tha se ata gjithmonë janë gati për zgjedhje, mirëpo siç tha ai, opozita duhet të bëhet gati. Opozita duhet të bëhet gati, ne jemi gjithmonë gati, përndryshe, nëse ata janë rehat, shkon mandati deri në fund. Për mua ka qenë e rëndësishme të diskutohet agjenda legjislative, sepse kemi shumë marrëveshje ndërkombëtare të ngujuara, tha ndër të tjera kryeministri Albin Kurti. Vlora Qitaku, sekretare e përgjithshme e Partisë Demokratike të Kosovës, mohoi mundësinë e bashkëqeverisjes në të ardhmen me lëvizjen vetëvendosje. Qitaku tha se Partia Demokratike e Kosovës dhe lëvizja vetëvendosje kanë dallime të mëdha qoftë politike, ideologjike dhe në sferat e tjera. Ne jemi në zgjedhje për të fituar ato dhe për të ofruar qytetarit e Kosovës një model ndryshe nga lëvizja vetëvendosje. Ne nuk shohim mundësi që me vetëvendosje të realizojmë planet dhe projektet tona, tha ndër të tjera Qitaku për Radio Televizionin Publik të Kosovës. Ajo më tej tha se partia asaj shkon në zgjedhje për të fituar e jo për të bashkëqeverisur me vetëvendosjen.
Nga sot, qytetarët mund të regjistrohen edhe në dy objekte të komunës së Prizrenit. Përmbyllet projekti i digitalizimit, ku përfituan më së shumti gra ndërmarrëse nga Prizreni. Kryetari i Suarekës, Bali Muharremaj, diskuton për sigurinë në komunikacion me nxënësit e shkollës Shkëndija. Ndoqët lajmë të ndëruar shikues, faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.